Ngacmimet seksuale ndaj vajzave, sidomos ndaj atyre nën mosh, janë vimës si fokus i episodeve të piranjeve. Ky fenomen po merr vëmendje gjithnjë më të madhe mediatike dhe për fat të mirë ka edhe gatishmërinë e policisë për të vepruar ndaj çdo rasti të dyshuar abuzimi. Por nganjëherë, kjo dëshirë të gjithë aktorëve për të bashkëvepruar në ndihmë të viktimave të ngacmimeve seksuale shndrohet në një zell të tepruar që mund të çojë dhe në veprime arbitrare që dëmtojnë të pafajshëm. Ditën e premte, data 23/2, i kam dhënë makinën djalit dhe e kam dërguar për furnizim dyqan. Djali ka vajtur, ka marrë shokun e tij në patos. Kemi bërë një xhiro dhe kam ndaluar në një parkim para gjimnazit për të marrë kafe. Mora kafen, u futa brenda në makinë dhe aty më vjen policia. Me hipën një policë makinë, na shoqërojnë komisariat. Ky i ri quhet Fabi Shabanaj, është 19 vjeç dhe prej një muaji po vuan pasojat ligjore dhe psikologjike të një ngjarjeje që nëse është e vërtet, nuk do të bënte krenar asnjëri. Por më përpara, le të tregojmë nga fillimi atë që ka ndodhur. Pas disa ore vjen një mesazh nga djali që jam në polici, dal tani, mos u bëni merak. Megjithatë thash, u ka jekur shpejt, ona i diçka me patentën e ka rruar në shtëpi. Kështu më vajti mendja. Presin pak, na verifikojnë kontroll, na marrin telefonat, edhe than që do të bëjmë një gjop, than për gabim parkimi dhe do ikni. Pasi riu është ndaluar për parkim të gabuar, pavarësisht se ishte në një parkim privat të një lokali, gjatorëve të qëndrimit në komisariat është njohur me një tjetër akuzë, atë të përndjekjes së një të miture. Përveç gjobës, na erdhi edhe një denoncim nga një nxënëse e shkollës për një ngacmim që se kishim bërë. Këtë ju a komunikuar në polici? Po. Tani ajo kishte thënë që ne kishim ngacmuar atë duke i thënë oh dy herë edhe duke i rënë bories. I thënë kështu në gjanë qesharake, si për një pastirm, një 19 vjeçar i cili sapo ka kaluar adoleshencën, të prangoset dhe ndaj tij të hapet një proces. Por kur shikon akuzën, bindesh se kjo që sapo ai na tha ishte dokumentuar në dosjen hetimore. Sidoqoftë, Fabio dhe baba i tij këmbgulin se asgjë nga këto që shkruan nuk ka ndodhur. Kjo do jetë në një sajes aty brenda për brenda me shkollën e me policin për të bërë në një reklam. Se ato ditë e pash televizorin që do nxorin lajmin e djalit sikur fieri kishte bërë ataja. Nuk kuptoj për një show të policisë. Makinën ku e kisha parkuar unë është një mur 3 metra larg hyrjes së shkollës, isha 150 metra. Edhe nga tërë zërat që a bëja ti, ajo kishte dëgjuar zërin tim që e bëja unë, Sikur ta këtë bërë këtë gjest, mua më linë dëshimi, kaq largë, në kaq nxënës, në kaq zhurma makinesh. Si u dëgjoj kjo vajzë edhe nuk e dëgjuan të tjera, vajza aty edhe kur këta janë dy shok në makinë, si e dalloj kjo që qenë nga zeri djalit tim, edhe treta, si e kuptuan këto në 100 vajza sa mund këta e shkollë, që kjo e djalit tim pas ka qenë pikërisht për këtë vajzë. Ky në fakt është vetëm njëri nga elementet që nuk qëndrojnë në këtë ngjarje. Gjatë rrugës do të ndeshemi edhe me të tjera episode, të cilat lën shumë vend për dyshime. Shefi i komisariatit vetë për t'i marrë në pyetje, merr vajzën, merr dhe maman e vajzës. Vajza tani i jep dëshmi, kishte thënë që ky është për mua, pa më parë fare. Ky ka folur, ky e mbaj mend, e kam parë dhe më përpara me një makinë që unë se kam fare, thosh. Në këto kushte, i riu i kërkon punojësve të policisë që të bëjnë edhe një verifikim tjetër në një përballje të mundshme me vajzën. I thash, të më shikoj edhe një herë vajza, se mos më ngatron. Jo, thaj direkt. Ti nuk e njeh vajzën fare? Jo, vajza tha që nuk më njeh, nuk e njoh, nuk e di, nuk e kam në një rrjet social, numri nuk ma ka, nuk ja kam. Do të them nuk njihemi. Si ka emrin gjimnazi? Gjimnazi atje? Po. Pra ti as gjimnazit nuk ja di. Po. Zhani Ciko. Përveç Fabios, në makinë në momentin e ndalimit, ndodhej edhe një tjetër person, bashkëmoshatari i tij. Në polici të morën deklaratën? Më morën, i thash që kam qenë prezent, nuk kemi asnjë lidhje me asnjë tjetër, jo me këtë personin në fjalë. Ti mendon se është e qëllimshme e gjitha kjo? Besoj se po, se përderisa e kanë mbaj 3 ditë para burgim, një gjë ers. Më vonë kishte thënë që ishte një makinë kafe me 4 veta. Ajo e ndryshoi 4-5 herë deklaratën. Një herë thoshte mendoj që bën 1 muaj, një herë thoshte bën 2 muaj. Pastaj tha mendoj që një herë ishte ulur në lokal. Pas lokalit e ktheu tha mendoj që deri në shtëpi. Unë se pranova normale, se kam bërë, goca s'më njeh. Pastaj ma kalojnë çështjen këtu në fier. Vjen goca e sjell vet shefi i komisariatit me gjithë maman, japin deklaratë. Mua më mbajtën. Shokun e hoqën fare. Pas 72 orësh në qeli, Fabio përballet në gjykat me togat e zeza,
Prokuroria kërkon arest shtëpie, kërkesë që pranohet nga trupi gjykues. 3 ditë para burgim, dalim në gjyq. Prova nuk kemi, tha, po duam arest shtëpie për djalin. Kush e ka thënë këtë? Prokurori. Për çfarë arsye është dhe këtu shkruhet për 2 OOO? 2 herë OOO mund të të shkaktojnë konsekuenca të paimagjinueshme. Fabio e ka provuar në lëkurë këtë absurditet. Denoncimin e kishte bërë vajza me telefonin e saj apo dikush tjetër? Ka ardhur Roja, ka dhënë deklaratë. E pyeta një herë kështu kur isha atje. I thash, "Ta, po un për çfarë arri këtu?" i thash. "S'ke drejt ti të jesh në ambientet e shkollës." Ai. "Kam parkuar makinën," thash unë, "edhe kam marr kafe." Unë hyra brenda në shkollë, fare këtu afër, thaj. Se pyeta Rojen, ore, kush e njoftoi policin që erdhi këtuja? Tha, vlla, kam parë makinë të parkuar, Tuareg, kam urdhër që ça makine parkon në shkollë, të lajmërojnë policin. Paka shumë më duket se ishte i përgatitur, të ikte fajin nga vetja. E kam pyetur, po këtu parking paska shumë makinat parkuara, makinë të panjohur, më thot mua. Kështu e shkon ky ligj, kështu i ka thënë, njefti gjitha makinat, kush është e patoset, kush është e firit. Rojen e njihe? Jo. Nuk e ke idenë kush është? Jo, jo. Pra, i riu parkon makinën në një parking ku duhet jenë vetë makina që një Roja. Më pas nga poshtë oborit të shkollës, me një fushpamje tërsisht të pamundur, thret 2 herë O. Mjaftojnë këto pseudofakte të padokumentuara, por vetëm bazuar në dëshminë e Rojes dhe vajzës që të lënë në arest një 19 vjeçar. Pasi sheh si gjërat po rëndohen, babai i Fabios troket në derën e familjes së vajzës për të kuptuar më shumë se çfarë po ndodh. Na kanë pritur, kanë thirrur dhe gocën, unë nuk e kam parë të qëndrueshme me gocën në bisedat e saj. Edhe këtu më kanë hyrë për më tepër dyshimet. Pse? Pash një gocë që fliste çaj thoshte e jema. Ndërhynte shtum, më hoj goca vetë atje tha, unë as e njoh, as më ka folur, as më ka dal para. Asnjë gjë. Unë kam parë tha një makinë të vogël Benz thotë ngjyrë kafe. Një herë kam parë te një lokal një Benz gri, tani pash një makinë të zezë Jeep. I tham që ore do ta shikosh një herë personin, më je ngatëruar. Ka kërkuar ta shikoj një foton, sa ka parë kemi dhënë nipin e ndjerë në foto. Edhe tha ky është. Edhe po mos ti e mund ajo po e thot. Kjo copës video e regjistruar pak ditë pas ngjarjes, në të cilën vajza ngatëron Fabion me kushurinë e tij të ndjer, edhe pse nuk ka asnjë gjashmëri me të, na shton bindjen se akuza ndaj 19 vjeçarit është pak të quhet e dyshimt. Ishte një sallat, diçka që ata kishin sa jures, po e manin dot në formën e duhur. E ndërsa Fabio dhe baba i tij na kanë dhënë versionin e tyre për atë çfarë ka ndodhur, vajza na tregon një histori disi të ndryshme. Ishte me një cunë tjetër, dhe ishim një ashtë fiskulturë dhe ishë ullë të stëllat e shkollës e. Nërë një shakur me kaj zullat, dhe kryp që ndroj makina, të dhe për vinte vorija, një 5-6 tjerë në mëzë gaboj, e dhe pasi të dhe për mësë rishë pasurisht e ullë në mrapa dhe ullë vetë më të gotë të nëshim aty, ashtë duke shumë nga rrugë atë. Kure pa që unë lërë goba që aty që ngritë nga stoli, doli në punë të kaj zullat e shkollës. Sparkoj makina, zbriti nga makina. Ishte më tjesh për shikonte dhe pa që unë kure lërë goba pasi. Si pas vajzës, Fabio nuk e kishte për herë të parë përballjen dhe ngacmimet ndaj saj. Dhe ka dalë një këtu la. Po vija në adicione, po ka qenë në Rusia dhe dite, ka qenë ora 6. Jo, ai po vinte me makinë. Ah, si si më e gjysa pak më shumë diçka tjetër. Dhe mbaja më. Se të ka dalë shumë herë para. Edhe një poshtë lokale. Nga sa dëgjojmë nga goja e vajzës, ndodhemi në një situatë kur një 19 vjeçar përndjek një vajzë 17 vjeçare dhe kjo do të ishte vërtet e rëndë. Prandaj kërkojmë të avancojmë më tej në zbulimin e të vërtetës. Në rastet e ngjashme që kemi trajtuar, vajzat e friksuara e kanë të memorizuar fytyrën e përndjekësit. Nisur nga këto eksperienca, mendojmë se duhet i bëjmë asaj një pyetje të rëndësishme. I mbanë nësi fytyra ata, dhe që nërë? Në të që nërë, në të nërë, në të një parë në. E të ta tregoj një foto në ty, është aja për jo? Ty është e ideali? Është dhe këtë tjetëri, këtë mendojtë se ka qenë shoku në gjitur, me të. Po, kjo shoku atje. Jënë 100% sigur që kjo shoku atje. Vajza demonstron siguri që dy personat të cilët e kanë gacmuar atë ditë, por edhe e kanë përndjekur më përpara, janë ata në foto. Problemi i vetëm është se ato që i kemi treguar asaj, janë foto të rastësishme interneti. Ndërsa kur i tregojmë foton e vërtet të Fabios... Po, kjo. Nuk është këtë janë që të ka të shkollajtë të nga cmuar,
arrim të kuptojnë dy element thelpsor në gjithë këtë fabul penale. Kemi të bëjmë me faktin a provohet dot që personi është autori mundshëm i veprimeve të kryera dhe pjesa e dytë dhe më e rëndësishme, në rast se është ky person, to veprime të kryera a përbëjnë element të veprës penale të përndjekjes. Duket se rasti në të dy elementet që shpjegova çalon. Se ju keni kryer veprime të cilat duhet i bënte prokuroria, janë minimale për të kryer, për të identifikuar sakt personin i cili mund të ketë kryer veprime të kundralishme dhe e dyta, vlerësimi i këtyre veprimeve të kryera nga personi a përbëjnë fakt penal apo jo. Të dyja rastet duket se janë bllof. Pas këtij interpretimi të juristit, le të vazhdojmë bisedën me vajzën për atë që ka ndodhur në oborin e shkollës. I ke thënë rojë që ai të del para. Ai më ka thënë që po pritesh atë. Më tha çka ke? Po ju thjesht ja kam bërë me dorë, e kam thënë që ai. Po pati kisha ditë ka thënë edhe unë që ai më del para. Një detaj panjohur më parë na hedh një tjetër pistë. Roja i shkollës, personi që ka njoftuar policin për ngacmimin ndaj vajzës, që u përmend edhe nga Fabio dhe baba i tij, rishfaqet edhe në dëshminë e 17 vjeçares. Madje disi më afër saj se sa e mendonim. Donald. Ehe, do të jesh. Po vëzëllos. Po ta kesh prodhë në ditë ka qenë. Jeni të lidhur. Ti të kamë së të kryo? Pa të në vetëm kjo mos të kështë në dola që si pala dhe isha me ka dhe isha të prej që të suar. Po ma me ti. Po. Që të kotë në në shëtëron të gëndë të spojnë, dhe dhe të së kështë kështë në të kështë. Në këtë ngjarje me plot paqartësi që ka çuar në procedimin e një të riu, ky mund të jetë një detaj shumë i rëndësishëm. Nuk mund të aludojmë për një histori roz mes një adoleshenteje dhe personit disa vite më i madh, i cili paguhet për sigurinë e saj dhe nxënësve të tjerë të shkollës. Por mimikat pohuese të nënës dhe fakti që vajza reagon me emocione, sapo ai përmendet, na bën të mendojmë se diçka nuk shkon. Për më tepër, kur duket se roja i shkollës nuk ka qenë thjesht i zellshëm në kryerjen e detyrës, por edhe tendencioz ndaj 19 vjeçarit. Si mund ta dallosh makinën nga ktuti? Se ja un këtu jam dhe nuk e shoh. Hajde të tregoj unë. Hajde më shpjego pak. Vajzat theishin atje. Po, ishte tek stoli aty. Tek stoli. Po. Po, un kam qenë aty. Prapa godinës. Po, kam qenë aty. Si e pe makinën? Po duro ti të flas unë. Vazhdo më shpjego. Se di unë që e merr rrogën për këtë pjesë, po duro të flas njëru. Më trego për çfarë merr rrogën ti, lëre rrogën time. Për sigurinë e nxënësve. Apo për të futur në burg djem pa fajshëm. E fosun. Jep deklaratë të rrema, apo mos ndoshta u bëre xheloz. Jo. Edhe një herë, nuk e di se çfarë po thosh. Po them fjalët e çfarë lidhje keni me? Në këtë moment, Roja e humbet plotësisht qetësinë dhe bëhet konfuz, duke kërkuar të shmang çdo argument për të cilin po diskutonim. Çfarë thua vajz? Çfarë thua? Çfarë ndërto? Do të bëj dorë. Çfarë lidhje? Çfarë lidhje? Un po të bëj pyetje. Nuk po të akuzoj. Un po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Asnjë lloj lidhje. Çfarë lidhje keni me? Një lloj lidhje. Cila është arsyeja që do të filmosh? Sepse dua të di çfarë lidhje kemi. Mund t'ja pas një informacion ka instanca tjera. O zotri, je duke shfrytëzuar detyrën. Nuk është po shfrytëzoj detyrën sepse jam shumë okay. Pas ke sy ti që të shohësh përtej murit një makinë që e ka pikërisht me. Ka instanca të tjera që merrem me këtë pjesë. O zotri, çfarë përgjigje? Se policia do vetë tani hundet apo përgjigj. Këtu të mos më pengo. Këto pretendime plot me paqartësi, herë të vajzës dhe herë të rojes, duket se kanë qenë fakte të mjaftueshme për oficerin e policisë gjyqësore që ka kompletuar dosjen e akuzës ndaj 19 vjeçarit. Si dallove ti që është ai një djalë të caktuar dhe jo dy djemve? Dakor. Ka shumë ka preparuar policia? Mund të identifikoj një të një çuni? Të lutem vazhdo. Pa video, pa audio, se duhet një prof për të arrestuar pikë. Tu ta dhash përgjigjen duket. Kështu po bëjmë të gjithë denoncën. Ja, kthe kokën ai zotëri tani arrestoi pak për mua se më ngacmoi. Ta dhash përgjigjen vazhdo, bëj shkresë zyrtare, lutem. Derisa ne të bëjmë shkresën zyrtare, sipas udhëzimit të këtij punonjësi policie, Fabio do të duhet të vazhdojë në arrest shtëpie për një akuzë banale, të cilën ai e ka mohuar që nga dita e parë. Në rast se do ishte konsoliduar vepra penale e përndjekjes, në rast se do ishte saktësuar autori i kryerjes veprës penale, nuk do kishim arrest shtëpie. Do kishim arrest në burg. Ky duket një lloj kompromisi i organeve ligjzbatuese, me që janë të paqartë dhe të turbull, le të lëmë një arrest shtëpie për të qenë në rregull.